Profesor Xhepa, çfarë pritet të ndodha dhe shkaktoi reagime? Kemi patur edhe dosje të tilla më parë, edhe nga Panama Papers nuk është ndodhur ndonjë gjokshëdi e madhe. Pra Putini do vazhdet jetë Putini. Në fakt do thoja që pavarësisht që në mënyrë të herpashershme kemi parë skandalet për masa e tilla, fatkesisht ajo që ka ndodhur është që brenda pak ditësh gjithë bisedat janë harruar, ndoshta kemi patur në iniciativë ndërkombëtare siç është OECD-ja për të përmirësuar në ligj. Kemi përmirësuar një ligj, kemi krijuar ndoshta edhe një institucion dhe kemi bërë ndere duke zënë ndonjërin punë, por në fakt po ta marrësh në analizë fundit, sistemi nuk është përmirësuar. Dhe shqetësimi im që unë thashë në fillim është që fatkeqësisht ne kemi dështuar në ndërtimin e sistemit i cili t'i jap garanci të garantojë integritetin e sistemit ton politik dhe t'i jap garanci qytetarëve që qeverisja e vet është transparente dhe do të përmirësohet. Edhe në rastin ton, ndoshta mund kemi në një atje ku do të ketë ndoshta një protestë më të madhe civile, mund të kemi ndoshta edhe një mea culpa dhe dikush do të rrëzohet nga pushteti, por këtë nuk e shoh fatkeqësisht në kontekstin e ekonomive tona të Ballkanit. Kështu që fatkeqësisht nëse ndërgjegjja qytetare edhe qytetarë pra nuk do të krijojnë një ndërgjegjësim të lartë politik që dalin dhe të bëjnë presion për qeverisjet e tyre, ne jemi të dënuar ndoshta që të jetojmë në këtë lloj lumi. Spahiu, je dakord? Po, jam dakord dhe mund të them pa diskutim që 3 ditë do zgjatë çudia, madje unë habitem se si mediat sot e kanë pasur lajm të parë që qen ka një politikan shqiptar, të dini që edhe emri po doli nuk do të ndodh asgjë për atë politikan. I kujtoj gjithë shqiptarëve që një vit më parë një politikan shumë i lartë u hetua për muaj të tërë dhe u gjykua për përfshirjen në një kompani offshore, pra në një parajs fiskale të themeluar në Edimburg të Skocisë dhe me para të transferuara me transfert nga Ukraina nga dy shtetas e ruse, dhe politikani lartë mori pafajsin. Pra, tashmë, sistemi drejtësisë në Shqipëri, përveç vakumit ligjor që ka, përveç mungesës së kuadrit ligjor për pengimin e kompanive offshore, për t'i përfshirë ato si subjekte penale, ka dhe një praktikë që përfshirja në transakcione nga kompani offshore nuk konsiderohet vepër penale. Dhe bëu t'i referohemi atij rasti ku politikani lartë mori papajsinë dhe kështu do ndodhe me këtë politikanin, mos qoftë po i njëjti person. Se unë dyshoj që është i njëjti person dhe emri nuk del për arsye që kuptohen, sepse burimi është nga Washingtoni dhe... E bërë një skem konspirative tani në fund. Nuk është skem, nuk është skem, por është realitet. Është realitet, kemi një precedent penal, me gjitha të, unë do doja të bëja dhe avukatin e djallit, sepse po i paraqesim këto kompanit offshore, si kur janë lavatrice pastrimit parave. Unë po konsultohesha me një kolegun tim, një avukat gjerman, po me origjin hebre, shumë i aftë, dhe po i thoja, çfarë qëndrimi duhet të mbaj? A i më bëri tre pytje. Kreshnik tha, nëse je kundërshtar politik, është një biznesmen kundërshtar politik i regjimit të Shqipëri, a mund të fitoj tender, tha, ka barazi tenderash, a duhet hynë në emër të vet, ai tha, apo duhet hynë në emër të një kompanie offshore? Kompania offshore të garanton një barazi në tender. E dyta, në qoftë se një danez apo një norvegjez do të investoj 200 milion euro në Shqipëri, Shqipëria nuk është vend i sigurt, pse do të vijë në emër ti depozitoj ato para dhe ti investoj kur vjen një kompani offshore? Do hajt dajak ai si ai libanezi që ti thyen këmbë duar, ë? E treta, t'ju bëj një pyetje. Në qoftë se hyn një shqiptar në një tender në Paris, në Francë, ka shanse të fitoj si kompani shqiptare apo ka shanse të fitoj si kompani offshore duke fshehur origjinën e pronarit? Sigurisht që shqiptar nuk ka shanse që të fitoj tender. Jam absolutisht në fund. Mund të rikthehemi përveç disavantazheve dhe problematikave që kanë kompanitë offshore, kanë dhe sigurisht shumë prioritete për shumë biznese apo njerëz të pasur në gjithë botën. Deri tani, ai u vjen keq që po ta mbyll kështu fjalën, po kam edhe shumë pak minuta kohë. Bojaxhi, mendon që mund dalin në një emër i politikanit shqiptar nga ky proces ose proces? Po shpresoj që dali një ose më shumë, edhe politikan apo edhe njerëz lidhur me krimin. Unë nuk kam shumë optimist që do dali, sepse siç thash, mendoj që klasa politike, korrupsioni në Shqipëri dhe krimi është aq i futur dhe aq i rehatuar në Shqipëri sa nuk ka nevojë realisht që kanë të fshehen lekët në këtë mënyrë. Për mendimin tim, megjithatë unë do doja vetëm të thoja një gjë, ta mbyll ose dy gjëra. E para, ne si shqiptar
Padyshim që është gjë e mirë që ka dalë kjo me nga gazetarët investigativ. Ne po shohim çfarë bëhet në letra. Ne si qytetarë shqiptarë shikojmë korrupsionin për ditë, e shikojmë se si ndërtohen gjëra që nuk kanë asens ekonomik në Shqipëri, aty janë ato lekë të pista, lekë të korrupsionit që fshihen, rregullohen në sajohen e para. E dyta, neve kemi një shtet që shkon dhe penalizon bizneset shqiptare sepse mund nganjëherë punojnë edhe me dy bilance etj. Neve kemi një klasë politike, një kryeministër që punon me dy bilance. Ne kemi një ministër që ka buxhet në shtetit që ne e shohim, dhe pastaj kemi një, mfal, një kryeminist dhe kemi një kryeministër që i thot një biznesmeni do marrësh dhe këtë dhe këtë, dhe me këtë aeroportin e suksesshëm do mbulosh atë aeroport. Jo, po kjo është konkrete. Jo, po ky është një debat që bëjmë dot. Dhe fundit për thjesht tek kanë për bizneset shqiptare. Padyshim biznesi shqiptar janë qytetarë shqiptarë dhe mund të kenë ato edhe sapet e tyre, po të kuptojmë një gjë, ne si qytetarë, si popull. Nëse ne kur kemi një politikan se që kishim metën që me liber, me laps dhe me letër dhe me zë, duke bërë pazar dhe duke numruar lek korupcioni, dhe nuk e dënoj me votë, pa përkundra zi më dhanë vota në 2013 e mëtej, nuk ka shansë që një biznesmen shqiptar që ka punu në njërë ndershmet, mos përpiqet fshej leket në offshore. Dëmën, po flasë tani edhe në aspektin moral, sepse një qytetar që kështë si përmarë suksesum, do thotë, kur kjo shoqëri nuk e dënon atë që i vjet lek të veta, unë pak të ne kam fitu vetë të lek. Që që duhet jemi të ndërgjeshëm që sa do të gjem zgjidhje teknike, ajo që duhet them, është në qofë se ne me vot nuk bëjmë një pastrim të llojit politikanit, me element teknik, sa do që të përpiqemi, nuk do arrim të pastrojmë do të të rëgullim problemin. Bëgju, ku ti përsinit disa herë nuk ka zgjë të jashtëligjshme tjerë, dhe kjo është kështu si shtu ati. Por, absolutisht. Parajsat njën me ligjë. Jo. Atere, që farë thashon? Unë thash që tek parajsat fiskale kemi tre kategorithësh. Kemi para të cilat janë të pastra, po për arsye subjektive, njëri më tha për t'i fshehur buri gruas pasurin e vete ka quar tek parajsa fiskale. Marrë me shtandral shumë e madhe. Të mos e panalizojnë. Tani, do që nga rasët të duhet dyshosh për korupcion, për shumbull. Atë nuk e di. Atere, po edhe që ta letësojmë qik bisedën, se... Jo, mëse letësojmë se janë në fund. Atere, e dyta, po pritëra se, se thetë kundër të nësaj qka thashun. E dyta kemi dy kategori që realisht janë dy kategori që duhen penalizuar. Korupcioni si pasoj e politikanve, do më thonë e tyre, dhe e dyta është evazioni fiskal. Tani, kjo është situata. Unë dëshiroja të thoja vetëm i gjë. Që unë nuk jam dakord me faktin që parat që vinë nga parajsat fiskale, ose parat që qarkullojnë të zezë, të fute në treg për një arsye shumë të madhe të vetme. Për faktin sepse ato prishin konkurencën e ndershme të bizneseve. Janë futur? Prit. Apo nuk janë futur? Janë futur, si pra, janë futur. Dhe jo vetëm janë futur, por neve bëjmë një hap më të madh se sa thjesht futja. Ata fitojnë tendera publik, fitojnë koncesione, me të cilën jo vetëm pastrojnë para, pastrojnë veten e tyre. Flasim për këto dy kategoritë që po flasim. Por edhe fitojnë. Pra, në qose në vendet normale të botës, ti për të pastruar 100 euro, duhet paguash, supozoj me norm, duhet paguash 30 euro të lësh shtetit, këtu investohet 100 euro dhe fitohet 150. Kjo është problematika. Prandaj, unë jam kategorisht që të gjitha kompanit, të cilat kanë burim të pa njohur fundor, pra, parajsë fiskale, nuk duhet të marrin pjesë as në gara publike, as në koncesione, apo mund të futen në ekonomi normale, ato që është përmbietes, që është në garë të lishme. Duke provuar burimin e pasurisë. Dhe e fundit, që ishte tema që për mua ka ngelur e pasqaruar në të bisedë që interesante sot, është pyetja, çfarë do të bëhet edhe çfarë duhet bërë në qovë se ne identifikojmë para të parajsat fiskale që i takojnë dy kategorive të erta. Çfarë duhet bërë? Tre janë mundësit. Shkurt po e them këtë gjë që mund ta keni parasysh. Tre janë mundësit. Janë në fund. O formalizim me një amnisti, jam në fund. O ti lejosh të investojmë ose ti konfiskosh. Okay. Këto janë zgjidhje politike. Atëherë, po, jemi larg atij momenti, do mlidhemi prapë nëse gjejmë diçka. Atëherë, Bogdani më thuaj, çfarë pritet? Priten publikimet të tjera, dokumente për kompani shqiptare apo biznesmen apo politikanë? Ka ndodhur zakonisht që ICIJ përgjithsisht publikon një database vetëm pasi kanë dalë shkrimet kryesore. Nuk e di çfarë vendime është marrë këtë herë, por besoj që do ndiqet e njëjta praktikë, publikojnë emrat e kompanive bashkë me personat e lidhur, personat që i zotrojnë këto kompani. Nuk duhet shpresuar në një gjë e madhe, po them të paktën me aq të dhëna sa ka mund, sepse ne, ky ka qenë rasti që ne pamë që kishte
para të transferuara dhe të lidhur me para publike ose me një tender që ka qenë shumë i diskutueshëm në atë kohë, shumica e kompanive përgjithsisht ose fatkeqësisht nuk i thonë gjë publikut ose edhe gazetarëve ndonjëherë se ne funksionojmë në pra, të janë kompani që shkojnë atje për evazion fiskal më shumë, pra për t'u fshehur fiskut. Mund ketë arsye të ndryshme, po përgjithsisht ajo që ndodh me të paktën raste që kam parë nga kompanitë shqiptare është ti shkon në parajsë fiskale për të rikthyer në Shqipëri. Nuk është se po fshihen shumë gjëra në këtë rast, është ndodh për të fshehur pronësinë dhe ne kemi parë këtë me koncesionarët që kanë ardhur këtu, janë prezantuar si kompani shumë të mëdha ndërkombëtare, kur në fakt janë të njëjtët aktorë vendas, cilët i marrin këto koncesione. Kjo është një nga arsyet se pse në Shqipëri janë përdorur parajsat fiskale, pra për të fshehur pronësinë, për të fshehur parat. Është publikisht pronësinë, se ata që japin koncesionin e di shumë mirë. Ata gjithë se ata kanë për të fshehur publikun. Okej. Ti pronarin fundor duhet t'ia deklarosh autoritetit konkurues. Arsyeja tjetër është për të fshehur parat, siç edhe mund të jetë ky rast ose shumë raste të tjera. Ne si gazetarë kemi sigurisht aty hapet një perde dhe ne shikojmë një pjesë të gjësë, po autoritetet hetimore, prokuroria, po them, ose autoritetet të tjera në Shqipëri kanë mundësi që dhe ta ndjekin paranë nëse hapin hetime. Kështu që ajo është mund të jenë në duar për Shqipërinë. Keni duke hetuar? Ne po, po shikojmë. Ne si gazetarë jemi të interesuar të gjejmë çdo gjë që ka interes publik. Po hetoni akoma, pra mbi ato dokumenta. Po shikojmë dokumentat. Okej.